Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dita e djeshme ka qenë ditëlindja dy binjakëve më të komentuar të ekranit, Donald dhe Romeo Veshaj. Por sa vjeç mbushën ata? Binjakët mbushën plot 29 vjeç. Në do të themi që vera 2024 ishte paksa I qetë për dy vëllezërit të cilët bën pak pauzë në karrierën e tyre duke shijuar pushimet me njëri tjetrin dhe partnerët pas daljes së Romeos nga formati I shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Le të kthehemi te ditëlindja. Sigurisht nuk mungoi një urim me plot dashuri nga Bora Zemani, por disa imazheve fantastike të çiftit moderatore e njohur ka shkruar: Unë do të bëja një dhuratë. Por më pas kuptova se ti tashmë ke gjithçka që mund të dëshiroje. Gëzuar ditëlindjen dashuri, shkroi ajo. Nga ana tjetër, Donaldi me një foto në Insta Story uroi Romeo me fjalet më të ëmbla. Malet më të larta mund të gjisë me ty, gjithmonë bashk, asnjëherë vetëm. Të dua shumë edhe 100 vëlla.